Në cilësinë anëtarës të Komisionit Financave, Buxhetit dhe Aseteve Publike, si ndërpropozuesit e ndryshimeve të projekt vendimit për faljen e tarifave vendore për vitin 2020 për shkak gjendjes fatkeqësisë natyrore nga pandemia COVID-19, dëshiroj të sqaroj qytetarë Shkodran për deklaratën e Zotit Basha ditën e djeshme për çështjen. Ne nuk dëshirojmë të kontestojmë përmbajtjen e deklaratës tij, pasi deklarata të tilla të pavërteta duhet të qasen vetëm në sistemin gjyqësor. Megjithatë, ne kemi detyrën e vërtetë ndaj qytetarëve të Shkodrës, dhe ato duhet i bëjmë me dije se si qëndron e vërteta për sa i përket faljes së tarifave vendore për vitin 2020. Këshilli Bashkiak Shkodër ju paraqit për shqyrtim një projekt vendim ku propozoi falja e taksave dhe tarifave për të gjitha kategoritë e taksapaguesve në Bashkinë Shkodër. Projekt vendimi mbante datën 19 mars, por në përmbajtjen e tij ishte përfshirë edhe një thirrje për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, sigurisht një çështje që nuk i përket as pak këshillit. Ky vendim u shqyrtu në mbledhjen e prillit të 2020-s. Ndërkohë ishte shpallur gjendja e fatkeqësisë natyrore dhe në projekt vendim për rezultat nuk bëjë as referencë dhe as shqyrtim i asnjërit nga aktet normative që pasuan. Për këtë arsye, për shkak se Këshilli Bashkiak nuk ka tagër të anulloj taksat, ndryshe nga tarifat të cilat i kontrollon, për shkak edhe se referencat ligjore nuk ishin të ajurnuara sipas kuadrit ligjor përkatës, Këshilli e ktheu për rishikim projekt vendimin për korrigjim. Por, duke shprehur një herazi, vullnet për të realizuar nismën, po sigurisht në formën e duhur. SPAK-u, në mënyrën jo profesionale, si ishte përgatitur projekt vendimi, ai rrezikonte që mos merrte shprehje ligjshmërie, dhe çdo përpjekje do ishte e pavlerë dhe dëshira mirë e palëve për t'u gjetur afër qytetarëve në këtë kohë të vështirë do të ishte e pavlerë thjesht për teknikalitete. Gjithashtu, Këshilli Bashkiak Shkodër, duke konfirmuar në mënyrë të vazhdueshme vullnetin e tij për lehtësimin e barrës fiskale për qytetarët dhe bizneset, për shkak gjendjes krijuar nga pandemia, miratoi edhe një rezolut, duke i shprehur kryetarit të bashkisë vizionin për faljen e disa detyrimeve, por sigurisht nëpërmjet një qasje diferencuese të këtyre kategorive. Deri në qershor të këtij viti, kur u miratu projekt vendimi, bashkia nuk ka ndërruar qoftë edhe një presje të tij sipas kërkesave tona për korrektisë ligjore dhe formale, dhe Këshilli është detyruar ta ndryshojë vetë dhe të reflektojë modifikimet e kërkuara. Përpasoj, në qershor të vitit 2020, Këshilli Bashkiak ka marrë vendimin për sa më poshtë. Për përjashtimin nga tarifat vendore për një periudhë 3 mujore të gjitha kategoritë e bizneseve me xhiro deri në 14 milion, si dhe OJF-t dhe institucionet. Përjashtimin e tarifave vendore për 6 muaj, jo 3 muaj siç ishte propozimi nga bashkia, për invalidët e punës, të smurët paraplegjik dhe tetraplegjik, kryefamiljarët pensionistë dhe kryefamiljarët gra. Sigurisht, edhe shtyrjen e afatit të pagesës deri në tetor 2020, po gjeneruar gjoba për t'i dhënë sigurisht se do pak frymëmarrje ekonomisë, e cila vetëm në qyshor filloi pak të gjallërohej. Prandaj, jemi të detyruar të informojmë qytetarët se këto tarifa që përmenda më sipër janë falë për to. Dhe nëse atyre nuk i rezulton kështu, duhet i drejtohen sa më parë organeve të bashkisë dhe të bëjnë ankesa dhe apelime. Ne e gjykojmë të turpshme dhe jo etike një deklaratë të tillë, që të mohojë një akt legjislativ i cili SPAK-u është i publikuar në faqen e internetit të bashkisë, për të mos thënë për gjithë ekspozimin mediatik që ka patur në kohën kur ai është miratu. Megjithatë, një deklaratë e tillë ne na duket në linjë me deklaratat e tjera të Partisë Demokratike për taksimin e sheshtë. Dhe ndodh pikërisht një muaj përpara se taksimi për bizneset me xhiro 90 milion të bëhet zero. Dhe në këtë moment na lind pyetja me të drejtë, sa përqind e zeros do jetë taksa që propozojnë? Së fundmi, duhet të informojnë publikun Shkodran se shumë bashki kanë shtyrë afatin e pagesave të tarifave, por nuk i kanë falë ato. Bashkia Shkodër me vullnetin e Këshillit Bashkiak është ndër të vetmet që e ka ndërmarrë të nisëm. Por, dhe të pretendosh të falësh 1/4 e buxhetit, pa bërë asnjë vlerësim e hulumtim, ndërkohë që çdo ditë ankohesh se Shkodra s'ka para, s'ka investime nga buxheti qendror, është pak si burrnie e prumë. Dhe kjo vetëm e vetëm për të marrë vota dhe merita që i shërbejnë egos personale dhe jo qytetarit, pasi mos të harrojmë se buxheti i munguar është një herazi edhe shërbim i munguar. Këshilli është tregu i matur dhe konservator, njëkohësisht edhe dashamirës, dhe nuk është as pak etike nga asnjë forcë politike, cila do qoftë ajo,
të tentojnë me manipulu qytetarët duke mbjellur të pavërteta dhe duke përdor asetet dhe të drejtat e ekspozimit që të jep posti publik për çoka edhe nderet vogla.